Së bashku me doktoreshën dermatologe, doktoresh Brunën, që e njohin të gjithë për të marrë këshillat e duhura dermatologjike për kujdesin e lëkurës, kënaqësi që të kam Brunilda. Doktoresha do të na japi informacione shumë të vlefshme, duke qenë se është një nga më të mirat që ne kemi për të besuar kujdesin e fytyrës, për moshën 30 vjeç e sipër. Bën një kthes trupi në të 30-tat. Dhe sërish pastaj, nëse ne i kushtojmë rëndësinë e duhur procesit të jetës, aktivitet apo kujdesit për lëkurën, plakemi më ngadalë, rrudhat i evitojmë më shpesh, dhe do të arrim në mënyra të ndryshme që të tregojmë se cilat janë teknikat më efikase që ju të mbani të shëndetshëm me fytyrën tuaj. Do të flasim edhe për zonjat, edhe për zonjat që na ndjekin, sepse edhe për to kemi këshilla specifike se çfarë duhet të tregojnë ato më së shumti. Besoj edhe festat kanë ndikuar në ndryshime të ndryshme dhe drastike të rutinës tonë, apo jo? Edhe në injektojnë direkt në lëkurën, në procesin e hidratimit. Në fakt është një temë shumë e bukur dhe interesante, sepse gjithmonë nga që fokusojnë më tepër në një tematik që fokusojnë qoftë tek botoksi, tek lazerat, është mirë që njerëzit të kenë një informacion më të gjerë, duke filluar që nga grup moshat e ndryshme, sepse e the shumë bukur që në moshën 30 vjeç trupi jon fillon edhe më tepër kthesa që fillojnë ndryshime, qoftë në rigjenerimin e qelizave apo qoftë në ndryshimet hormonale që shikohen, ato ndryshimet e vogla të pigmentit apo ato shenjat e vogla të rrudhave, për shembull tek syt që janë ato rrudhat fina apo këmbët e pulës që i themi ne, apo pigmentacione të cilat vijnë nga pak kujdesi kur ne kemi qenë në moshën e fëmirisë, adoleshencës, dhe gradualisht ato shfaqen pastaj në moshat. Çfarë kemi dëmtuar ne në fëmiri, shfaqet pas të 30-tave apo njollat? Shfaqen gradualisht, por më shumë ne i shohim pas të 30-tave, pasi ka klasifikime të ndryshme. Okay. Dhe një ndër to është Glogau, që është klasifikim në 4 klasa, ku mosha 20-30 vjeç është dhe mosha e cila kur ti rri dhe e shikon një lëkurë është e bukur, është një lëkurë me jetë, ka një pH acid, është një lëkurë pa njolla dhe nuk ka rrudha, madje edhe kur ti bën mimika. Ndërsa pas moshës 30 vjeç ti shikon që vërtet një pjesë e mirë mund mos kenë rrudha ose fillojnë ato rrudhat e vogla fine, por kur ti bën mimika dhe qesh, krijojnë ato rrudhat fine anas buzëve, apo kur fillon që bën mimika, se ne edhe si Ballkanas jemi edhe çik popull me ekspresion të shprehur dhe e përdorin shumë emocionet dhe fillojnë të duken ato rrudhat e para. Dhe pastaj pas moshës, grup mosha 40-50, rrudhat janë statike që ti kur qëndron ato rrudhat duken dhe kur vendos dhe make-up ti e mbulon, po duhet të jetë make-up i kompakt që ta mbuloj, dhe pas moshës 50 vjeç rrudhat janë më të thella, janë më të dukshme dhe ti kur i vendos krem pudrën, ato duket, lëkura duken ato çarjet. Prandaj, për çdo grup mosh, ne si dermatolog gjithmonë themi, duhet marr kremi i duhur, sepse ti mund të shkosh të blesh në farmaci një krem që ta rekomandon farmacisti apo në dyqane, më tepër që është shitësja, por që duhet ketë një informacion dhe tjetë e trajnuar mirë për përbërësit apo informacion se si duhen dënë kremrat apo se si duhen kombinuar kremrat, dhe pastaj kur ke dhe problematika pa diskutim që duhet të shkosh te dermatologu. Ne themi nuk është sa i shtrenjt është kremi, ne themi nëse është kremi duhur për ty. Pra për ju nuk ka rëndësi çmimi, mund të jetë një krem i lirë, pa tjetër, jo shumë i shtrenjtë, por që është shumë i mirë, po sepse ti mund të marrësh kremin e gabuar dhe në vend që ti të vendosësh për lëkurën tënde, për shembull, nëse është një lëkurë mature, pra një lëkurë që është kryesisht mbi moshën 30-40, është një lëkurë e cila fillon, mund të jetë një lëkurë e thatë. Ti duhet të marrësh krem, nuk mund të marrësh për shembull emulsion, sepse duhet të jetë më e lartë përqindja e vajit në ujë, sepse një lëkurë e thatë ka nevojë për më shumë vaj se sa ujë, sepse në shtresën e sipërme të lëkurës në epiderm, tek epiderma janë dy shtresa ku pjesa njëra anë thithuin dhe pjesa tjetër thith yndyrën. Dhe në moment kur manteli i lëkurës, që duhet të jetë një mantel acid,
ndryshon pH-in e tij, ku si rrjedhoje faktorëve të brendshëm apo të jashtëm, atëherë duke ndryshuar ky pH, ne do vendosim kremrat që të rregullojnë këtë pH. Pra nëse një lukure that ka një pH alkalin, ne duhet të shtojmë aciditetin që të shkojmë drejt një pH-i sa më fiziologjik. Ndërsa nëse është shumë acid, ne do i japim më shumë që të jetë alkalin, pra sepse kjo është kimi në fund fundit. Dhe ne kur themi për shembull, një përzierje, një rrëlloj, sepse ti duhet të dish se çfarë kremra, çfarë përbërësish do japësh për secilën moshë. Nëse ti për shembull në moshën 20-30 vjeç rekomandon thjesht një krem hidratant, në varësi nëse duhet të jetë krem apo nëse duhet të jetë emulsion apo nëse duhet të jetë fluid, sepse në atë kohë tendenca më shumë lëkurat janë mikse ose të yndyrshme dhe kremi SPF që ne s'duhet ta heqim asnjëherë nga çanta jonë për çdo lloj grup moshe. Edhe tani në dimër edhe pas kur nuk ka rreze. 30 vjeç ne kemi ato shenjat e para të pigmentimeve sepse janë krijuar njolla. Qof njolla nga dielli, qof njolla nëse kanë pasur një shtatzani më përpara apo nëse kanë përdorur kontraceptiv dhe duhen trajtuar me kremra që ne japim specifikisht për njollat, të cilat mund të jetë në përmbajtje, mund të ketë arbutim, mund të jetë acidojë, lloj të lëkurës dhe nevojave. Dhe duhet një krem për shembull me acidet qoftë të frutave, e cila mund të jetë alfa apo beta hidroksiacid që ne japim nëse ke një lëkurë normale të thatë apo nëse ke një lëkurë mikse apo të ndryshme, sepse duhet bërë një turnover i qelizave që ne i themi, duhet të heqësh qelizat e vdekura që të dalin qelizat e reja, sepse pas moshës 30 vjeç nuk shumëzojnë më një në 28 ditë qelizat, po duan pak më shumë kohë, dhe pas 45 vjet, duan mbi 45 ditë, mbi 50 ditë. Pra ndaj, si i thonë, ne japim pak gaz e shtymë në qelizën që të stimuloj mekanizmat në mënyrë të tillë që të futet në proces, pra për të ngadalësuar sepse nga dalësohet metabolizmi, nga dalësohet gjithashtu dhe rigenerimi i lëkurës. Si themi, edhe kur ham për shumë, të ham shëndetshëm, sepse dhe kur ham shëndetshëm, ajo pasqyrohet në lëkurën tonë. Nëse bëjmë një lifestyle të shëndetshëm, pra cigaria, e cila nuk lëto oksigenohet mirë lëkura, lëkura do jetë si e plogët, nuk do jetë shumë ushqyshme, nuk do ketë atë ngjyrën e bukur, po do jetë si më e verdhë, do jetë, nuk do ketë atë shkëlqimin, vitalitetin që ne kërkojmë te cilësia e lëkurës. Bukur fort. Doktor Esha, ne me sa kuptuam deri tani kemi treguar zgjedhjen e duhur të kremit. Pra, këshilla e parë që ju jepni për çfarëdo lloj moshe, jo vetëm për moshën 30 vjeçare, por duke qenë se fillojnë dhe rrudhat. Kremi SPF, kremi i duhur i përzgjedhur sipas llojit të lëkurës. Çfarë nuk duhet i mungojë një 30 vjeçare në rutinën e saj ditore të kujdesit për lëkurën? Atëherë, në moshën 30 vjeç mund të fillojnë edhe një krem me retinol, mund të përdori një krem me alfa hidroksiacid, por ne kryesisht japim, mund të jetë krem ose serum, në varësi të tipit të lëkurës, e cila duhet përdorur të paktën për 3 muaj, dhe kryesisht ne i rekomandojmë në darkë, dhe nëse kanë njolla, apo nëse kanë rrudha fine, pa tjetër duhet të përdorin dhe një serum me vitamin C, i cili ka dhe veti antioksidante, po ndërko përmirëson dhe një latë kafe, pra jep lëkurës atë shkëlqimin. Mund të vendosin serumin me vitamin C në mëngjes, dhe si përsaj mund të vendosin krebin e dielit. Dhe natyrisht, për ato që dëshirojnë apo pëlqejnë me kapin, mund të vendosin, por ne preferojmë që lëkura ta airose, të oksigenohet, mos se ngarkosh shumë, me raste me event. Është me kapi një shkak për krimin e rrudhave? Atëherë me kapi nuk e lëm mirë që të oksigjenoj, sepse ne duam që lëkura të jetë e pastër. Pse? Sepse qoftë ndotja e jashtme, qoftë rrezet e diellit, ta faktorët e jashtëm, për shkakun dhe dielli është 80% nga faktorët e jashtëm që dëmton lëkurën dhe që përkeqëson rrudhat, pra që i shton rrudhat. Dhe prandaj ne themi kremi i diellit nuk duhet hequr asnjëherë nga çanta dhe në ditët e dimrit. Natyrisht një krem antirrudh, sepse sot është teoria, nëse deri di ishte pas moshës 30 vjeç, pas moshës 23 vjeç, ti duhet të fillosh që ta mirëmbash lëkurën, qoftë duke bërë dhe trajtime, një peeling kimik apo një mezoterapi, gjithmonë për trajtime kujdesi. Dhe në botën po lexoj një studim para disa ditësh, fokusohen shumë tek cilësia e lëkurës. Pra, nuk është njerëzit kanë manin që perfekte. Nuk është se ekziston perfekcionizmi. Bukuria është tek imperfekcionizmi. Pra, të gjithë jemi të veçantë. Por në qoftë se ti për shembull bën një botox, por ke një lëkurë të lodhur, pra ti shtrin rrudhat, por lëkura jote nuk ka një cilësi të bukur, nuk është një lëkurë vitale, nuk është një lëkurë pa njolla, përsëri ajo një lëkurë do duket një lëkurë e lodhur, pra nuk do shkëlqej, nuk do ketë atë rrezatimin. Por në qoftë se ti fokusohesh tek cilësia e lëkurës, pra
rregullon, bëhet even, e njëjtë ngjyra, pra të ka një ngjyrë të bardh, pra nuk ka njolla, rregullon poret, sepse në një lëkurë të yndyshme apo mikse, zonat të ku prodhojnë të yndyra, lëshojnë poret. Atëherë ka trajtime të cilat ne i bëjmë për të mbyllur poret, qoftë me lazer, qoftë me peeling kimik që ndihmojmë, qoftë me mezoterapi të cilat janë specifike për t'i rregulluar dhe në të njëjtën kohë ne rrisim dhe elasticitetin, pra mblidhet lëkura. Gjithashtu ndodh pas çdo larë edhe kjo pjesa e të fjeturit me make-up apo me produkte të ndryshme të vendosura në fytyrë gjatë ditës. Po, absolutisht. Dhe kjo duhet, e lodh, besoj dhe është një nga duhet fjetur me make-up asnjëherë Niki, sepse është gabimi më i madh nëse flem me make-up. Rutina në mëngjes dhe në darkë patjetër duhet larë fytyra, për ata që përdorin dhe latën dhe tonikun apo që përdorin gelin që ka pak kokriza apo në formë pluri patjetër, duhet pastruar lëkurat, laget fytyra, lahet mirë lëkura, pastaj tamponohet me peshqir, jo që ta rabim, ta bëjmë kështu, ta fërkojmë, po duhet tamponuar, dhe pastaj vendoset krem hidratant dhe si për mund vendosësh një krem dielli. Por ka kremat e diellit sot, po e mëngjesit. Darkës? Ti mund të vendosësh kur ke njolla, apo ato vijat e parafine dhe një serum me vitamin C. Dhe në darkë, kryesisht rekomandojmë një krem ose serum që të ketë alfa hidroksiacid, ose beta hidroksiacid, ose retinol. Ky është paka shumë një kusht, por mund të ketë pas moshës 40, mund të vendosësh krem që kanë koenzimën që 10, pra duhet të fokusohemi dhe të kremrat antioksidant, në njërë të tilë që të përmirsojmë cilësin e lëkurës. Po pas moshës 35-40, përveç se janë trajtimet e kujdesit, nga forca gravitacionale, që lëkura lëshohet, indi dhjamorë, shket, muskujt për sëri unë basin atë elasticitetin, kolagjeni pak sohet, pra ka nevoj pak për ndërhyrje që tek mjekodermatolog që ne bëjmë ato, qoftë peeling kimik, qoftë lazerin, apo me mbushje me acid hialuronik, por gjithmonë ne themi duhet të dukesh bukur dhe natyral. Zgjidhet dhe mjeku i duhur për të bërë këto ndërhyrje, mjek të licencuar, baby të vogla botox, si pas dëshirës, gjithsesi edhe rrugëdhat kanë bukurinë e tyre në moshën e duhur apo jo. Meqense e përmendë edhe unë dua të tërheq pak vëmendje, meqense jemi te kjo temë, që njerëzit duhet të ndërgjegjësohen dhe të ngrejnë pak kulturën mjekësore sepse për veten e tyre nuk është gjithmonë çmimi i ulët që ti rend dhe vrapon të marrësh një trajtim, sepse duhet të shkosh te profesionisti, sepse ti shpesh herë në vend të marrësh atë trajtimin e duhur ti shkakton një problem të dytë dhe problemi sjell problemin. Pra, nëse ti zgjedh profesionistin, mjekun e specializuar, do marrësh dhe trajtimin e duhur ashtu siç duhet, sepse gjithmonë një çmim i lirë mund të ketë edhe cilësi një pasoj, të mirë apo nëse shiringa që shkojnë që bëjnë trajtime vend e pavend për shkak të mbushjes, që shikojmë edhe këto shpërfytyrime që të cilat ne nuk na pëlqejnë dhe ne si profesionist gjithmonë themi të dukesh bukur dhe natyral, të ruash fizionomin tënde pra pa u shpërfytyruar. Dhe pa u krahasuar me të tjerët, se duke qënë se janë këto ndryrje, me qënë se e prekëm si tem, shohim fytyra të njëjta, ndryrje të njëjta, si kur janë përgatitur një prerje nga njëjta dorë, gjithsesi është një tendencë e çmendur, do të thoja, botërore, që infekton dashur pa dashur këdo i shoqërie. Gjithsesi, se cili duhet të punoj pak, kuptojnë që se cili ndihet mirë me fytyrën që ka, me trupin që ka, pavarësisht rrudhave, pavarësisht thinjave, rëndësishme është që ne së brëndshmi të ndihemi mirë. Po, duhet të, edhe plakja ka të bukurinë e vetë, dhe është privilegj që edhe të plakesh, sepse jo të gjithë mund të arrin që të plaken, dhe të kalojnë atë periudën pas e ta shijojnë si do shtjetë. E që ta shijojnë, me gjitha të janë gjërat të cilat ne kur dalim para pasqyrës dhe ndihemi pak më të rinjë se mosha që kemi, natyrisht ndikon pozitivisht, por duke pranuar veten, pra pa i kaluar limitet, për qënë vetë vetja. Përveç trajtimeve që në mënyrë pa diskutueshme dhe këshillave që ju përmendët, absolutisht për një lëkurë të shëndetshme, luajnë dhe dominojnë disa faktorë të tjerë, siç është dhe mënyra jonë e jetesës, mënyra se si flemë, se si ushqemi, aktiviteti fizik, konsumimi i ujit, që ju mjekët e cilësoni shpeshherë. Tani që lizare 2/3 i ka ujë, kështu që ne jemi më shumë ujë. Dhe duhet të konsumojnë të paktën 1.5 litra deri 2 litra ujë dhe është mirë sepse largon detoksinat. Dhe natyrisht lëkura jon e tregon është pasqyra e çdo gjëje ndryshime të brendshme. Pra nëse ne ham shumë vitamina, përdorim fibrat, përdorim proteinat, pra nëse ne ham shëndetshëm, pa diskutim që kjo do pasqyrohet edhe në lëkurën tonë apo qoftë edhe në
është gjenetike, lëkura, rrugat, fytyra, shkëlqimi, lloji tipi, është dhe genetike, themi kështu e ka patur mamaja, dyshja. Po, patjetër që genetika ne themi ke një fototip dhe genetikisht ke këtë, por ama në varësi të saj, lëkura ndryshon cilësinë e saj në varësi qoftë nga ndryshimet e brendshme hormonale dhe sidomos kur fillon periudha e premenopauzës apo menopauzës, ku lëkura përson shumë ndryshime dhe kolagjeni për shembull janë bërë studime që është parë në 5 vjeçarin e parë pas menopauzës, ku mbet rreth 30% e kolagjenit, që do të thotë mosha kronologjike nuk përkon me moshën pas menopauzës. Mm-hmm. Pra, nëse ty të vjen menopauza më parë, për shembull rrudhat apo plaka e lëkurës vjet re më shpejt se sa nëse ti mund të jesh 50 vjeç, por ama ke një cikël, pra nuk je futur në menopauzë. Dhe në kohën e pre apo post menopauzës është parë që lëkura ka nevojë më tepër për trajtime, për të rregulluar cilësinë. Dhe në një studim tjetër përsëri që është bërë, është parë që nëse përdoren qoftë hormonet estrogen apo nëse përdoren me peçë, që përdoren në krah apo në bark, është parë një rritje rreth 6.5% e kolagjenit dhe një përmirësim e cilësisë së lëkurës. Pra, gratë nuk duhet ta marrin procesin e menopauzës pasi trupi pëson shumë ndryshime, qoftë edhe në lokalizimin e indit diamor në zona të cilat janë shumë të vështira për të shkrirë, po qoftë edhe në cilësinë e lëkurës, gjithmonë duhet të drejtohen dhe ginekologut dhe dermatologut në mënyrë të tillë. Sepse janë cikle dhe procese të lidhura me njëra tjetrën që reflektojnë sidoqoftë. Po, pa diskutim, është zinxhir dhe çdo gjë që ndodh në organizëm, lëkura është pasqyra e cila e reflekton dhe ne duhet të kujdesemi qoftë për anën brenda, pra qoftë në mënyrën e të ngrënit, në mënyrën se si flem, në mënyrën se si ham, se si pim ujin, tek hormonet, edhe tek se si mbrohemi nga jashtë. Pasqyra për ta reflektuar në çdo moment. Falenderoj shumë, koha fluturon, falenderoj shumë për këshillat që na dhatë. Faleminderit të gjithë për kënaqësinë. Faleminderit ka publicitetit, takohemi përsëri.